Mi kthehemi në studio të flasim në pjesën e fundit për politikën. Unë kam lidhje drejt për drejt të Sili Hasanajn nga Demokratët Euroatlantik. Sili, shumë faleminderit që jemi ne kënaqësi të bisedojmë. Faleminderit për mundësinë. Sili, është bërë tashmë e ditur se do të ketë një përçarje nga ish-grupimi Basha, ta quajmë si do të thotë, do të ketë një parti të re. Detajet nuk janë ende 100% të sigurta, por në parim është potencuar diçka e tillë. Në këndushtimin tënd, është ky një lajm i keq për Bashën që mund ta vijonte projektin edhe me këta njerëz? Po. Është një lajm i keq për Lulzim Bashën, në këndushtimin tim, për projektin e tij. Është një lajm i keq për Angeleda Librajn, për rrugtimin e tij politik. Madje mbi gjitha nuk është një sekret brenda Partisë Demokratike Euroatlantike, grupimit Euroatlantik. Është një problem i madh dhe një keqardhje shumë e madhe mbi gjithë ato që do thoja për mua, si Sili. Sepse jam njeriu i investuar me maksimalisht me miqë me shpirt dhe të dy, si të Angeleda Librajn dhe Lulzim Basha. Dhe unë pritë të vërtetës, kam të verë, kam kaluar duke negociuar me së dy grupeve që mos të ndajshin dhe jam badje dhe në djeni të gjithë shka zdo në vizje që në momente dhe para të kësaj të vizje të kujtimin të dojtë ati beri dhe kam që një këta shumë koren të kësaj të vizje jam do thoja tani unë e kam të i kaluar të kujtimin që pësova por në momente dhe të dhe një pjesë të një të verë të dojtë dhe rojtë që unë negociuja me dy paljeve që mos të kishte një qëndrim refraktar të cilin grupin vetë, po të ishim pak më fleksibël në kërkesat dhe në profesionalisti që kishin dhe njëri tjetrit, lim kam qëmë shumë i dëshpëruar, do të thëmë kërë e dhurë është i dëshpëruar. Ok. E pa i tjilë. E këtushme. Ndërkohë, si, qëfar i mbetet, zërit Basha, që të bëj nga këte jetuti, kur them Basha, gjithë juve, që besoni tek ai projekt, çfarë duhet dëshmojnë në aspektin politik, sepse në aspektin gjyqësor kemi një rekurs në gjykatën e lartë që shpresojmë të zgjidhet sa më parë për të patur një përgjigje, po themi, përfundimtare dhe të vullosur. Çfarë do të bëjë Basha deri atë? Do parantez më ndoqja me vëmendje mikun tim Edi Kulluri. Ëh. Para tre të ftuar ishte juve. Që Zoti Kulluri dhe shpesh e përdori dhe Zoti Flupi, e përdori Zoti Flupi, djem duke dhe përdori të emision juaj, thot që përdori të top fjallëshin që aji projekt me 104.000 vota do duhet të revitalizohet, të vazhdojt e ushtimin e ti dhe jo të ngelte në mes, si që vendosit të prejqe Zoti Basha. Unë këtu ndajem të tishka të shëndrim. Këto 104.000 vota, në gjukimin tim, së pari kam një e më rusë për bashkët, të 104.000 votat. Në shloku e Partisë Demokratike. Në Shqipërinë, nuk kemi në Francë, që krijoi Macron një parti të re nga hiqi, dhe mundi parti të vjetër. Jemi në Shqipërinë. Vota është identitare. Shpesh shumë njerës votojnë qorat. I ka një identitet bja të volë, bja të vullë, bja të logo, dhe ka një ndjenjë përkatësi. Ato 104.000 vota ka qënë dhe për vullën. Se jo, se jo ato e 104.000 vota nuk shkuan për kandidatë, për shkuan për vot e partijës në 14 maj. E dyta, atë projekt, kush e vazhdoj, kush e së ndërtoj, kush i dha fizionomi, shumë merë më të lartë të sa jo e 104.000 votave. Lulzim Basha kur erdi, apo pas të ishe Lulzim Basha, në prediksim të Lulzim Basha në Partinë Demokratike. Kur Lulzim Basha krijoi 120 kryetarë degësh, minimumi 120 kryetarë. E qindit dhe sekretarë të egrës. Ku unë në dyshumit se më komunikoj tashmë u bëra funksionar partije me eksperiencë, komunikoj me grupë seksione në fshatat të Shqipërit, që unë nuk e mendoja dikur që do kishtë e votur të djallë. Se bëjnë Lulzim Basha. Unë në Angeleda Librajn e kam pasur dhe në raport njërzor dhe valë të akem për jetën time. Po nuk është partija e që ishe para 14 majtë. Nuk ishim aseli dhe ishin 5 veta nuk kafë. Më vjen keq i them të fjallë. Për vlajnë tip, të vlajnë, dhe dhe konsideroj gjithonë, nuk e kam unë atë aprimitet me Lulzim Basha dhe që kam me Angeleda Librajn. Më lidin shumë gjera mua me Angeleda Librajn, që nuk për lidin nuk Lulzim Basha, që nga përgjaundi familjarët të tjera. Por gjera duhet të thëndë,
Dhe ju, ti më bën një pyetje, më falë që po të drejtojmë në vetë pak. Jo, pa problem. Kush është eturia politike, se në këtë kontekst po të rapë të? Pra, kush po im të ndronë ati usimi? Kush e kryoj atë parti? Atë parti që u bë kash problem sa gura ju dha nga kunata e Bedinda Balluku që ju dha Sali Berishës. Dhe në që këtë parti do ishte armikja, në falë, nuk do ishte armikja antagonistja e sistemi, po do ishte një grupim i parën tishë, drejtësia e kapu nga Rama, ati që bjën dhe akordë që gjithë palët, se dhe grupimi të Zali Berisha drejtësia që kapu nga Rama, dhe Zoni Berisha do drejtësia që kapu nga Rama, të gjithë të një, atëre, kjo drejtësia kapu nga Rama, pëse dhe atë, pëse sa i ratë ne vullë, pëse dhe Lulzim Bashkë vullë, kjo se valenza politika Lulzim Bashkë do ishte zero. E dyta, këj projekt politikë, në basë një me qeshorit, a unë blotë struktura, se ne dhe pratim për demokrati, jo për autokrati, të kretari, a unë blotë në këshili kompari. Këshili kompari janë dhe unë, se vota ime nuk kanë dhe, nuk dhe gjënë zërin, a unë blotë kërësia e madhe, a unë blotë kërësia e vogël, a unë blotë për legjë kretarëve. Po pati diskutime shumë fort, amë, dhej. Dhe të gjithë, në unison në shumit zërmuse, kanë qenë për parti për të vazhduar e kursin, për pastaj për të krijuar një parti të re. Dhe pse? Dhe pse? Zoti Kulluri nuk ka qenë, Zoti Kulluri është koherent, unë duhet të më përtetë, kur është bërë sekretare e kursi me qeshorit, shumë njerëz, se duhet të tregoj një saj gjera tashmë se jem keqë, shumë njerëz dhe kretarë, ju kullën Zoti të kësupi dhe unë kam qenë në kratë Zoti kësupi, se e kam qafuar, sepse nuk ka pas asë një fajtë Zoti kësupi që unë bivullas, nuk ishte mungje ligjore, ajo ishte një vendim totalisht politik. Pra, gjykata e lartë tha që palë e ka të shkruar të zezë një parë, palë në gjyqë jam, si Zoti Ali Beaj, Zotin Basha, Rezat Kupin, Stefa, si Sali Berisha, një temelimi me avokatit në ti, nërsa dhe trajtoj një qështje, në temel, gjykata petit nuk e qua, ki tha jo, nuk jam palë, po nuk mund ka prerogativ, nuk ka të drejtë, gjykata e ka petit e mi poshë vendimin që ajo e ka marë, gjykata e lartë. Dhe, Zoti, unë kam dhe të ditë një me qeshorë me Zoti Kësupi dhe me Zoti Kulluri, Zoti Kulluri kishte ato ide që ka dhe sot. Por Zoti Ali Beaj, o disa të tjerë, për si dhe mua, bitë gjithë, kishim idejnë që neve nuk do t'ja lëmë Partinë Demokratike sa liberishtë, se jemi në të drejtën tonë. Nuk kishim ne idejnë që Partinë Demokratike, si që thanë, si që thanë që parë, nga mi kujim, që Partinë Demokratike është një pengë, një pengës tashmë, është një barë tashmë për të djatë. Absolutisht jo, nuk kemi thënë shune, ne kemi thënë ndryshe, se po të isha shumë, se bëm tre vite betej me njëri tjetëri në kotë, a gjojnë në kotë televizijeve, akuzat në të fjelta me njëri tjetëri, me thani Berishën, kishim për një parti më vete, para tre vitesh, dhe i thoshim Berishës urdo të akuzosh shpinë tënde. Po për një arsye të vetme, për arsye që ula të jep një pushtet, përse në Shqipëri jemi një shoqëri e parë, e duhet të thënë, jemi pak e prapambetur dhe është identitare vota. Sali Berisha me atë ullë ndërëmben shumë vota që nuk i ka të tia, duke i shantazhuar ose duke i instrumentalizuar në deret në thonjë të që i ka bërë një kur. Një thotë unë të kam vënë punë, kam bajtë një administrata i me, që i në këtë një veta për 13 vjetë. Ndërko nuk i ka vënë aji, ajo është djerës e demokratve që i ka të tjelë Berisha në pushtet, aji nuk ka vënë një punë. Aji ka përdorë djerës në tyre për pasuruar vetë në ti. Se nuk duhet lënë këj pushtet Sali Berisha. Se Sali Berisha kërkon të vullën me Zoë Mos, kishtë Amerikën kundra, kishtë sistemi e drejtësis kundra, kishtë Lulzim Bashën kundra. Nuk kryoj pali të re Sali Berisha, e kjo shumë të thjeshtë, kjo në një pali të re. Ari dhe ratë kësa u atashua me gjirme dhe përstëri, morë me 200 përstëre. Vetëm e vetëm usë të ishte të thënë nga vullën e pali demokratike. Atere din kjoetja, projektin anti-Berishisk, kush e mishëlon dhe kush e reflekton më shumë? Në qofë se ne i kryojmë një parti të re, dhe adhërojmë Partinë Demokratike të Sali Berishës, apo në qofë se ne i bim rekursin në kohë rekord, jo në martë, si që të gjua më parë. Në kohë rekord është depozituar e fiketa për rekurs në datë 29, është taktuar e latori në datë 30 përrik. Rekursi do e të kohë rekord përnda shtatorit, maksimum javë e parë të torit, dhe do qështja kërkesa e parë është pezullimi i vendimi të apelit, dhe i një zgjidhje. Pra, mund të vazhdoj si gjysh, por pezullimi, vullat e Berisha do kërkohet që në kanësën e parë, që muajnë të okej, ndërkohë. Më falëgjoj, po të bëjnë një pëtje, po të bëjnë një pëtje për opinionit publik, shqiptar. Okej. Në qërë, në qërë se ne sot kryojnë një gjithë një partit të re, Flamur Noka,
do jetë më i gëzuar apo do jetë më i lumtur. Unë dhe një pamuk nuk ka të jetë më i gëzuar, do dalin dritare në palë, nëse e li, të dritare dhe lajtjetë, dhe do nga falenderoj. Bile do nga thotë të dhe suksese dhe bas një muaj, ajde bëj një aliancë bashkë. Jo është e vërteta, në që është e duam luft me anti-berisizmi, që e përmënd shpeshu se ajo është bate filozofi një preferuar, Jungu. Jungu dhe nuk, ne nuk jemi ajo që farë temi, ne jemi ajo që farë, bëj, unë më temi, ditën që jam anti-berisist. Dhe e po e ditë me atë përgjigjen që po jatë një përgjigje atyre që thonë që Pasha nuk ka bërë betejë ndaj Berishës. Por nuk ka bërë betejë, dakor, mund ta thotë ndonjë si Roland Beiko, si thotë Roland Beiko, që ka bërë betejë të ashpër me verbin e tij. Betejë dinjitoze, se kam mikë, kam vëlla dhe më vjen keq që po ai në këtë moment është fikse po debatojmë virtualisht me një tjetër. Mund të them unë që kam bërë betejë me gjithë peshën time të vogël publike që kam krahasim me ta për shkak të moshës më të re dhe kohës më pak të shkurtër politike. Kam bërë unë betejë si askush nga këta. Po zotrim, po këta njerëz nuk kanë bërë betejë kundër Benishit. Betejë me asnjë fjalë, asnjë medi, nuk kanë bërë betejë kundër Benishit me të asë të zatë këtu gjasin dritë të fasë. Po asë kush më në mos përmend me emra. Betej kundër belgjizmit ka bërë Roland Beiko nga ai grupim. As kusht tjetër. Pjesa tjetër e ka administruar Berisha. Ka thënë Berisha nuk ka qenë shumë i korruptuar, po Berisha ka pasur bashkëpunëtor të korruptuar. Ndërkohë që vetë Amerika thoshte që Berisha është minus i demokracisë dhe korrupsion masiv. Ka thoshin, jo, thoshin, nuk e shumë i korruptuar. Grupimi tjetër, në medi. Janë të ka zhërtanë. Unë dhja dhe dokumentat për Porto Romano, për Tali Berisha, për Gërdeci, për lidhe dhe ti me eksponente e krimit. Dhe sot, unë që jam, po që i shëndojë në zimë bashkë, unë sot jam e për Tali Berisha, jam fraksion një ashtë të mund të Tali Berisha, se është kjo narrative e dinjeshtë, pasë të rëgjishë nuk është e për të. Se pasë të nuk është e për të. Se të thuet, ka një premis që është, që një kontradit, ka një premis që themi, këj sistem është sistem oligarkik, është i qembu. Po mirë, më qoftë se sistemi oligarkik. Ju që e përmendni që sistemi është oligarkik, që se i përmendni në jetën tuaj një oligark. Ndërkohë që unë dhe Roland Beiko, dhe po falë së fasin dhe Runko, nuk na jemi censuruar në media për shumë që bëjmë oligark. Tani, ka një kontradit, qoftë se këj sistem është me ota oligark. Dhe vësh një parti dhe re. Kush do të finansoj për të bërë një paritet? Kërë gjendje këtë divinë ekonomike për të bërë një paritet? Sepse ne kërkojmë të bërë një protest gjatë kohë para 14 majt, gjatë kohë që ishe të dhja Libea i kërëtarë. Për nuk e të bërë një ndot një protest. Kishim shumë njerës që dojnë të bërë një protest për të thyrë Turin dhe Berishët, për të traguar që kemi dhe ne mbështetët, dhe një faturë e vogël që bëmë një llogarit na donte 300.000 euro me autobus. Për të cilë njerëzit se në papu njerëzit, nuk kam fuqi ekonomike të vinë nga Shkodra, nga Vlora, nga Saranda, nga Tropoja, në Tiranë, vetë. Me ushqimin që do t'ju jepje, kërkojnë 300 euro për çfarë, për një demonstrim muskujsh, se ne nuk jemi në Londër, që bëjt një protest dhe dëshojt gjithë kabinet i qeveritarë, ku mund bësht një një protest, asë në shonë asë i gjithë. Dhe neve për një protest nuk e bëm dot, ne një seli nuk morëm dot, gjatë kur nuk ishin financime. Pse? Se kjo është pra sistemi, se partit e vogla e reja, nuk bëjnë do të partit në solide, se s'ka financime. Tani, ishë nga kjo, do përshin partit të re, dhe deri tje, je e njëti person që ke qenë, je e njëti sidi që ke qenë, me zorë dike në dy media, sot që ke datë kudër në zinë bashës, po të dajë, po të ftojnë nga 10 media në ditë, partit e sistemi. Po të sot përsojnë njërë dhe në zinë bashës? Se përse më pa kanë të dërë mua media të tjera, përveç Joy dhe dikuj tjetër. Në Euronewsit. Se media të oligarkëve po përkojnë vjetë e përkëtë dhe i vjetë talëshime, ku kanë i dojë për këtë të bashkëti. Se që anë i nërë të Erion Velizë tje. Sot po të që anë alternativë evonuar madhi, da i Berishët. Ku ti interesojnë të? E shumë e qartë, që të e finansosh partin e rezultë? Kuj? A, ti thua, unë kam grupe finansës, që të tike grupe biznesi, që nuk të njohë një biznesmen, ka të juar kapitalit të vëmë, në shumë sakrifika, dhe të alia i të rezikoj në direkte tia për të financuar të në opozitë. Po këj pushtet qëfar të të qishë, ka i demokratikë e shumë, e dhe atë të financoj kundështarin e ti, opozitë në re, në qëpë, atë
luftuar një luftë të madhe për pushtetin. Edhe pushteti ke arritur maksimumin e pushtetit kur kundërshtari jot dëshiron të bëj atë që do ti me këna i tim më të madhe i verbër. Pra, a i kujton se do bëjt një partit të re, atë të papë të arë dëshira të do ti, edhe dëshira për jote, i Edi Rama, të të tërë, për i vëjem është, që a i të bëjt një partit të re. Do i shtita në frak me të dhosh në 700 topa. Nuk do arrit kur do i dita që Sigi do thot një fjallë të peqe për Engreta Libraj, kur. Por unë duha të themë Engreta Libraj, që shpia Engreta Libraj është bashkë. Ta nisën, bo një rukim, duha të një rukim tjetër, atërë unë ka vetëm një shpegim. Që këta du të pregojnë të si që, të gjithë. Kjo është luft e goshtë. Ta me duha të jenë është luft ku dhe të pani, ku dhe të. Në që fëtë duhet kërët një partiju, për të juar një përtar, në rebë, shumë janë dhe aport, në që fëtë ta nuk të kërët një Lulëtim Basha, për mënyrën se si Lulëtim Basha artikulon, bën politikë, bën akte politike, janë shumë dhe aport, që të shkojnë, po jo përdorin alibin, dhe të instrumentalizojnë zhgënjimin e demokratëve për rrugën e një me qeshori, dhe përdorin alibin që Basha është me bëjshme, absolutisht, nuk të vëtë. Kërgjimasa është antitez e Sani Berishës, me akte. Ti shka thënë dikur të një kulluri, te të kollë balat të realë histori. është njeri u që të qëfë Sani Berisha sot, duha në listat të dybora, Lulëtim Basha propozon sot listat të hapura 100%. Qëfëse Berisha sot, autokrasi e përtarit, të ka kriuar forume. Ne kemi qenë bashkë në mbledi, po të gjyshë Lulëtim Basha është autokrasi. Lulëtim Basha një thoja, nuk e kretar, nuk e leadership në mbledhje, pra se jau dhe më kundë të gjithi, duke më thëmë t'i kërkon një Sani Berisha të dytë, dhe e shumë demokrat, dhe e shumë liberal në mbledhje. Ka një njerë të që e kanë kritikuar, po e qënë autokrat, po që është kjo, nuk i pa më e mdo të gjërë. Ashtu si qënë, do të temë për tëtën, kur është aktuar programin për e demokratike, unë kam pa një dikur, të poeshin, ato, aksiomat komuniste, ku takon Berishën takon shtetit, nuk takon Berishën takon e dorën e zesë të shtetit. Ku kryua programin ekonomi, ku më duat afentës, dhe unë kam marrë pjesët e programin i ligjeve dhe janë të korupcionit, që se trejtoj nga institutja liberi, oponentën më të madhe e bënde në dritë sefa dhe zlatë stupit, nda i Zotit Basha, dhe nda i propozimeve që kishim bërë instrumentat grupi punës të partijës të duhën Gjermani që ishte kontaktuar për një programi, ata solën draftin e parë dhe pasër përpunuar nga ne draftin final, dhe unë isha i manitur i kënashur dhe nga demokratia që ishte të bërënda nga oponente që bëjtë të Basha, por vitë gjithë duhet asem, kur takoj e në kërrejla Libera, i po, takoj e shtetit, kur zinë Basha në kërrejla Libera që ishte një timi dhe zakosme, një sy i një të rëzim Basha, Zërja Liberaj për programin, por qështje që në ngrinit, ne ke rritë një për gjithon tivit, dhe zira ishe gjithë mos në favor të Lulëtim Bashës. Ishe një dikotomi e mrekullueshme me njëri tjetrin dhe një harmoni. Pas një ka da një dikotomi tjetër në perspektiva të ndryshme. Êshtë të drejtë gjithë e tyre. Të dy kanë të drejtë në tyre vetëm gjithë të akuzohet njëri tjetrin për gjithë janë të vërteta. Nuk është e vërtet. Që Lulëtim Basha është fraksion jashtën ose po bënë po mbanë një vitatë të Sani Berisha. Oke, për këte është e do tepërt, si akuzë. Asëtisht, është e kundër ta. Për mua, Berishës po i bënderë, unë thashë, në që të bënë një partit të re. Do të përshëndesi Berisha, është i lumëtur. Oke, e qërë. E qërë, si të shumë falem dhe e gjithë me ne, falem dhe e dhe për sëqarimin dhe një panorame që në dhe për gjëndjen brënda, po themi opozitës. Më të me lejon dy mesajve të fundit. Se nuk e im pasur mundësi, 23 gushti ka qënë dita europiane e viktima në komunizmi. Se thamë qëfar është opozita, ku thëllë, në shkuar me zëllim kulluri qëfar është opozita. Pak nuk përmën të pare nga opozita, nuk u bërë atë një eveniment. U bërë një eveniment turpshën në Porto Palermo, nga instituti i primeve dhe komunizmi dhe abjet dosjeve, në kryetarja e kuvendit, nuk e kuptoj që duhet një përpajshme partijë socialiste të jetë në kryet e eveniment të viktimeve të komunizmi, kur është partija saj është derivat i partijë punës. Dhe partija demokratike të Sani Berishës nuk bëri asë një loj eveniment për viktimeve të komunizmi. Që janë motivi, në fakt, se unë merë në politikë, dhe shumë njerëz merë në politikë. Nuk është apë kur
ajo plagë e madhe dhe ai vend i madh. Por ndërkohë këtë ditë po dëgjojmë shumë në media një rehabilitim dhe interpretativ nga Zoti Berisha, nga partia e Zoti Berishës për të rehabilituar parëndësitë e baza që kanë qenë në rrjet. Kam dëgjuar njerëz që janë titullarë të institucioneve të autoriteti dosjeve. U thuat që parëndësitë e baza në kohë ishin mod, nuk ishin një karakteristik dalluse e sigurimit shtetit. Po ishte thjesht në pa e kohë. Kjo është një përkushtim që shpresoj që e kanë nisur këtë përkushtim politik me Ngrenën e Bejt, me ligjin, me projekt ligjin që u bën në ligj më vonë, prapë në dosjeve, dhe shpresoj që edhe pse mbani do të ndryshme, ta vazhdojmë bashkërisht dhe shpresojmë që përveç ndarjes për leadershipin partitë tona mos kenë asnjë lloj divergjencë tjetër me njëra tjetrën. Do të shojmë që do ndodhë. Sid, falemderit shumë që ishte me ne. Falemderit. Mirë, falemderit dhe ju që në ndoqët, kemi mbritur në fund të programit, bashkë do të ritakojmë nesër në orën 16, dhe atëherë mund vjonit informojni në Top News, bashkë mirë pafshim.